ćemo, pregledajte me për një rast të këtë informe me studis, kak shto. Dy vitet e fundit kemi pa sukses me marrë titull kampioni, vjetin e kalum për pionerë dhe se vjetë për pionerët. Dhe më thonë, puna e trenerave dhe jone po jetë për fryte. Une cila është 4 vjetë, dhe më thonë, një kontinuitet vjetin e ka. Kështu që, jera o tjera, në atë shërën të kajë e matë mave edhe prej prindër, që rastet si këto, se festat të ndonjë bashkë, po edhe punën me vajzë, edhe me djemë, me lojtarë të klubit të ndbollit drita. Nuk përdu me folë histori pak ma gjatë, po vajzat e dim, për shamu, shtatorin e kalun, këmë shku në shkollën Abazajeti, edhe individualisht i këmë tërku këto vajza me arë, disa për të në kam pas të vitë ma herë. Kështë që, me të vërtet, këmë i bo një punë të madhe me këto vajza, për një kohë të shkurt, se edhe këto kam pas ndërpres të vitje të një kohë, kështë që faktik eshtë për një mujtë së rritje tash, këto kam rritje titullë i kampionit. Na, kemë mendu edhe pak ma ndryshe, do të abojmë edhe një fest pak ma ndryshe, jemi mendu që gjatë ditëve tashme, ju sigurisht të një punë që ekipi i mashkullë, junior, se kadetë dhe pionar, po pregatitem me shku për një hotel në Itali, të ndjesmari me një turnir të ndbollë. Kështu që, na spërmojmë me sensibilizu opinionin ma shumë, asë medjat, në qytet, kështu që kemi mendu të abojmë